kemi 7 bashki i kamar opozita. Zotë Rama o treguar shumë e kursyer dje në orën 7 kur u mbyllën kutit, kur tha fitojmë 50 plus, po mund të thosh edhe 54 plus. Sa gjë? 54. 53 ka fituar. 54. Një është Kurbini është në diskutim se Kurbini akoma nuk është ndarë, është shumë afër dhe do bën numërimi do bën Tiranë ndoshta. Po Tirana është mbyllur, kështu që quhen 53 bashki, 7 dhe një Mega me. Që është Kurbini që ndoshta Mega është e PS-s, është kandidati i PS-s, nuk është i Megës. Është koalicion lokal. Kështu që atë ka fituar Partia Socialiste Finiqin. Praktikisht po. Është për shkak të ndarjes dy kandidatëve të opozitës. Të dy kandidatët janë kandidatë të fortë opozita. Ata morën rreth 25-28%, 25% secili, që do të thoshte që ishin 53% të votave. Ata kanë marrë 1900-1700 ka marrë tjetri. Po pra. Të dy bashk, ata mund ta kalonin edhe me 40% fitusin. Po pra, e kalonin fitusin. Kështu që nëse ka disa edhe në Mallakastër ka ndodhur kjo, që kandidati i Bashkimit Përfitore s'ka lejuar kandidatin e me kësaj që quhet Partia Demokratike të fitojë. Dhe në Kërcyr, kandidati i Alibej nuk ka lejuar të fitojë kandidatin e Partisë Demokratike, po nëse këto janë raste të veçanta. Do të thonë me këto bashki që ka fituar partia opozita, nuk quhet asnjëra. Në Kavaja është që dakord, bastion, që është si bastion. Himara nuk quhet që ka fituar opozita praktikisht, sepse ai është një kandidat i PBDN-s. Ja. Ne dim që PBDN-ja nuk ka qenë një parti e rreshtuar gjithmonë me djathtë. Dim shumë gjëra. Ishi Omonias, as i PBDN-s. Ne jo Omonias, bash, u bashpunim. Po, për fikë për të marrë këtë dulën. Ishte kjo sakrificë, po e qartë më qartë. Jo, është një bashki e humbur për PD-n ajo. PD-ja nuk mund ta fitonte atë nëse nuk do kishte një kandidat të Omonias. Do më thëmë PD-ja aty është minorancë, ka dalë dhe forse 3 në 2000-in, kërë bë ajo. Dhe dori në balotaj, pasaj 2000-in, ka dalë partia me bashkimin për tërë njeriut me partinë socialiste. Pra, kjo është një rezultat një dërshë një disfatë elektorale, e cila nuk mund të kaloj duke thënë që në vodhë votët, në blenë votët, pati paregusit. Gjitha e ne e dim. Ne nuk javim do të gjukim të drejtë sot për zgjedhjet, sepse ne e dim që zgjedhjet ishin paregullta. Zgjedhjet filluan. Juve këtu e keni pyetur opozitën për këtë. Po, disa herë, shumë herë. Dhe ata kanë thënë se do e lejojnë. Pra, por Edi Rama e bëri, ata u treguan pa. Kjo është tjetër çështje. Por në këtë nivel, në këtë diferencë, nuk ka vetëm, nuk është vetëm kjo. Kjo diferencë tregon që njerëzit nuk kanë më lidhje me opozitën. Njerëzit nuk besojnë më te opozita. Po, dhe njeriu gjithë marrin në qen që të gjitha këto i tha zoti Berisha janë vërteta. Oligarkia, narkoshteti. Po. Të gjitha këto do të sillin një humbje për opozitën, një rezultat të tillë, të pritshëm, ne e dinim. Ai në studion thënë nuk e pranoi e para. E dyta, nëse ne e dinim këto dhe ai e dinte këto dhe s'donte të pranonte. Pse humbi rastin për ta denoncuar këtë gjë? Pse humbi rastin për të denoncuar oligarkin, zoti Berisha? Se tani pas pikave. Ne ftuam disa herë në studio për ta bërë këtë gjë, për të thënë, "Ore, kjo oligarkia, e cila është e lidhur me pushtetin, jeton prej pushtetit dhe mban pushtet dhe jep ushim pushtetit, japin ushimin një tjetrit, janë dy enë komunikuese. Nuk mund të punoj për juve, nuk mund të jetë me ju. Pra juve doni të ndroni vetëm pushtetin apo doni të arrozoni edhe me gjithë oligarkinë. I vetmi që u ofrua me këtë tezë, i vetmi që ofroi vullnetin e tij për ta arrozuar komplet sistemin ishte Arlind Çori që kam. Asnjëri nga këta. Këta janë u solën si pjesë e sistemit, si hileqarë të sistemit që donin që Partia Demokratike e dalë nga sistemi në 2019. Sepse ata janë vetë sistemit. Të hynte dal nga dalë, të rihynte dal nga dalë, të merrte ortakrinë e vet aty dhe pastaj me shpresën e mundshme që në 2025 do të bëjë majorancë në këtë ortakri. Por njerëzit janë të lodhur nga ky sistem. Njerëzit nuk mund të pranojnë më që të njëjtat fytyra për 30 vjet në një ortakri 30 vjeçare të vazhdojnë të drejtojnë njësoj me të njëjtët njerëz në kurisë njerëzve. Duan një sjellje komplet tjetër në qeverisje. Nëse fakti tregoi që të dy këta morën një përgjigje, Berisha dhe Meta morën një përgjigje që tregon shumë.
Janë dy general në pension që u kthyen për të bërë një betejë me lopata dhe me mjetet e vjetra që kishin para se të dilin nga pensioni, por tani kanë ndryshuar teknologjia. Jetë të them diçka. Jo, nuk do thuash ti sepse do futun dike. Nëse regjia mundet, më ndihmon me kokalarin, sepse duket se Edrama ndryshon mendje herë pas here, mund mos dalë fare ose del në 10 ku hynë edhe kolegët tanë që fillojnë emisionet, dhe ndjekim një rrugë lënsi që të na shikojnë njerëzit. E pra, po. Atë kokalarin e thosë se mundet rruga ndihmon tani. Jo, po nuk e theti fole gjatë. Nuk mundesh, përpiquni me të gjitha mënyrat. Shumë shkurt atëherë dalë ajo jo, me një fjalë. Po jo, po nuk e ke ti pra, se ky s'foli fare. Me lejen e se jam ndonë do të them. Tani. Se jam ndonë se ti e blej të ditën, të natën po dëshëm. Sot me fjalia është vetme. Do të dëgjosh nga goja e Zotit Berisha emrat e oligarkëve. Sepse në këtë opozit rishtare të që hyn, i duhet... A i ka krijuar ata i pari. I duhet karkurat. Dhe jo për ti kritikuar, po për t'i shantazhuar. Për t'i shantazhuar. Po ku shantazhuar? Ka qishte fjallë. Në pushtet i Berishës ku shantazhuar? Po ima, është edhe tentativa për të mos hyrë në gojën e ti, apo të ingranazheve të opozitës, idhë karburant, e në mata. Ushë rejgjë lukura dhe aty. Mirë që... Ky ishte problemi se... E pare njërë duhet që nga vetja. Api i pare duhet bëjë opozita, është t'i shkoj vetën. Vetëm atës po bënë. Dhe në qovë se shikon vetën, pastaj bën një proces të vetin, pastaj mund të të kartë morale... Po rezultati ja dikton që të mërët me vetën. Do një telefon në një se pashë. Ajo, atës pikërisht të duhet bënde. Ky rezultat është ka që i thellë, sa opozita duhet të mërej me vetën së pari. Pra, sa do të këtë vjedhur industria, makineria, narkoshtetin, i din gjitha strukturat mafioze, kriminal, një kemi patur këtu kandidatë për këtarë bashkije. Ja, u kemi thënë këtë gjë. Nuk i përmëndëm ati durë se që si bëmë në atë ditë. Se përmëndaj. Dje më thanë që shiko gjithë bandat ishë në krau tjetër. Po mirë më, ne këtë për të thoshim. Ju së përmëndit në jemë, nuk e pranu këtë gjë. Të njëtë një gjithë ndodhi dhe në Shkodër, të njëtë një gjithë ndodhi dhe në Elbasan. Ata dhe kundër këtyre, vetëm kur këta dalin i kundështojnë. Ta shpresojnë t'i kënë me vete. E pra, i rejti mendja... Këta që nuk e kënë me vete, i denoncojnë. E në tonë, i rejti mendja që ata vërtet mund të radhë ofroshin, ose të vejmë indime si punë oligarfëve. Nuk i përmëndën me idejnë që ata të japim një dorë dhe këtyre. Me që këta s'kishin fonde as nga KQZ-ja, sepse e mori vula, ta thani isha da kap qatë kapësh. Dhe në këmë me... Dhe tjetra, kandidatët që erdhe nga primaret, ishin kandidatë vetëm të militantëve të tu, nuk ishin kandidatë për zgjedhje nga një grupë mi mafë qytetarësh. Ata brënda PD-s mund t'jenë vërtet më të mirët, po nuk jam më të mirë për shëmbu... Po të bëshin primaren pasën e Shkodrës, Benet Beci nuk dilte kur. Nuk do dilte kur, si ka dhe. Se do zbesi me pyetje direkte për... Por ata e menduan dhe kemi një kandidat që të... Provojnë një njërë, tani se ne nuk kemi kërkuar Joe Biden, e kupton? Ose e dramën këtu të dalë. E që kërkuar internetit. Dhe këtu? Jo, gjithandej, vetëm.